shkatroj grupi i trafiku të drogës prej 13 personave. Policia ditë më par nga aksioni realizuar në gjash lokacione në shku pra du shtë Aracin, ka arrestuar edhe 2 persona ndërsa një tjetër është në Arati. Grupi organizuar kriminal ka qenë prej muash në nëhetim ndërsa arestimi tyre është ekzekutuar në disa faza. Gja gjithë jetimit janë arrestuar 13 personat e këtë cilët është gjetur kokain dhe marijuan. Nga aksioni djeshëm është gjetur sasije marihuanës disa paketime me kokain, peshore dhe mjetet të tjera të veprës penale. Të Të fundi që kanë përfunduar në pranga janë një 36 vjeqar dhe një 21 e vjeqar. Policia informoj se një person betët i pakapshëm. Janë arrestuar shtetasi shë i 36 vjeqë dhe jëhë njëzët e vjeqë, ndërsa në kërkim ndodhe të dyshuari së i 30 vjeqë. Ministreja për punë të brendshme ka ngritur kalzime penale në bëdyshimet për trekti dhe për punim të lëndve narkotike. Gjukaci i procedurës para praki ka caktuar masën e para burgimit, thonë nga Ministreja e brendshme. Jo zyrtarish, grupi organizuar kriminal tregun e shpërndarje se kishtë të fokusuar kryesisht në shkup. Para prakisht, antarët e këti grupi janë arrestuar me sasi të konsiderushme të lëndën narkotike.